Një nga prioritetet që ka Bashkia Cerrik për strehimin e familjeve të pastreja është edhe adoptimi i ish objekteve të vjetra, siç janë shkollat, qendra kulturore për fëmijë dhe objekte të tjera në banesa strehime. Sipas specialiste Suzana Frakulli, me një fond të përcaktuar nga qeveria shqiptare është bërë adoptimi i shkollës së vjetër dhe i qendrës kulturore të fëmijëve në shtëpi banime. Në bazë të kërkesave të miratuara nga komisioni janë strehuar 29 familje kryesisht nga komuniteti rom dhe egjiptian. Është në plan dhe adaptimi i një godine tjetër në shtëpi banime, ku do të sistemohen edhe 8 familje të tjera. Bashkia Cerrik e ka pas problemin e strehimit, problem prioritar, dhe për këtë kemi vit pas viti kemi hartuar projekte për adaptimin e banesave ekzistuese që na janë kthyer në pronësi të Bashkisë Cerrik. Për t'i adaptuar në banesa sociale me qëra. Kështu, një godin ish shtëpi pioneri, është kthyer tashmë në banesa sociale me qëra, dhe është, në të janë sistemuar 14 familje. Po kështu, ish godinën e ish shkollës së natës, e kemi adaptuar në banesa sociale me qëra, dhe ati banojnë sot 13 familje. Në total, pra në banesa sociale me qëra, sot janë sistemuar 27 familje, kemi përfunduar dhe adaptimin e një magazine dykaçe në banesa sociale me qëra, jemi në proces të marrjes në dorëzim dhe do të strehohen atje 8 familje që janë në nevoj për strehim. Jo vetëm në qytetin e Cerrikut, por edhe në bashkitë tjera, strehimi i familjeve është tejet i vështirë, numri i familjeve të pastreja rritet çdo ditë dhe për mungesë të fondeve, ende nuk ka marrë fund strehimi i tyre në banesa sociale.